Sot, qyteti I Durrësit u kthye në ujë dhe nga mjaft zona ai ende nuk është larguar. Ishkëneta, plazhi, shkozeti janë zonat më rënd të prekura. Por pasojat e një problematike që njihet e që nuk zgjidhet u pan edhe në vendet e tjera, madje edhe në qendër të qytetit dhe në shtetitore mbregdetare. Rrugët kudo u mbushën me ujë, kanalizimet nuk punonin, ujërat u akumuluan në pjesën fushore të qytetit duke paralizuar gjithçka. Nuk është hera e parë që një gjë e tillë ndodh. Durrësi përmbytet sa herë që bie shi, por problemi më I rëndë është fakti se mungon ndërhyrja për zgjidhjen e tij. Kanalet kulluese të ujërave të larta, duke qenë të bllokuara dhe të papastruara, nuk bëjnë largimin e ujërave të kodrave drejt për së drejti në drejtim të detit. Ato përfundojnë në qytet, duke rritur ngarkesën e kanalizimeve, të cilat as nuk janë llogaritur për gjithat fluks uji. Por patjetër që kjo nuk është arsyeja e vetme. Në janar të vitit 2013, Durrësi u përball me një situatë të tillë, e cila preku një sipërfaqe shumë më të gjerë, duke sjell dëme të konsiderueshme edhe në bujqësi. Ndërkohë, në qytet, me javë të tëra uji nuk u largua nga mjaft shtëpi të plazhit, shkozetit dhe ishkënetës. E për herë të parë në historinë e drejtësisë shqiptare, prokuroria e Durrësit nisi hetimin kryesisht për të vërtetuar ose jo dyshimet për përgjegjësinë që mund të kenë patur institucionet të ndryshme shtetërore për përmbytjen që pësuan zona të tëra në Durrës. Prokuroria e Durrësit në atë kohë njoftoi të gjitha palët e interesuara, të cilat do të bëheshin objekt I hetimit. Qëllimi ishte për të zbuluar nëse ka patur persona përgjegjës për përmbytjet apo ajo ishte për shkaqe natyrore. Por për fat të keq, nuk u mor vesh se cili ishte përfundimi I atij hetimi. E tani gjendja përsëritet. Tani sa herë që bie shi, njerëzit duhet I drejtojnë sytë nga qielli, ndonse ajo që u ndodh nuk ka as pak lidhje me atë që është lartë.